Para ditën e sotme në hollin e qendrës kulturore Aleksandër Mosiu u zhvillua shorteu publik nga Bashkia Durrës për familjet përfituese nga programi i rindërtimit përgjegjësinë administrative Manës. Pjesëmarrësit ishin subjektet përfitues dhe përfaqësues të institucionit të qeverisjes vendore. Komisioni i posaçëm ka bërë më dije se në fillim të listës ishin vendosur kategoritë prioritare e motej vijoi sipas rendit alfabetik. Në pamundësi për të qenë pjesëmarrës në këtë shorte publik, personat përfitues janë përfaqësuar me prokur duke zbatuar dispozitat ligjore të përfaqësimit. Në kryetari Bashkisë Durrës, njëherë është edhe kryetari Komisionit të posaçëm Gentian Kalmi, ka sqaruar edhe procedurën që do të ndiqej. Rendi listës është i përbërë në fillim nga kategoritë prioritare dhe vazhdimi në rend alfabetik. Për mënyrën e përzgjedhjes, personi që do thërritet sipas numrit të listës duhet paraqitet me dokument identifikimi, do verifikohet nga përfaqësues e komisionit posaçëm. Në rast se përfituesi nuk është prezent, duhet të jetë i përfaqësuar me prokur nga përfituesi dhe sipas rregullores në rast se nuk prezantohet përfituesi ose i përfaqësuari me prokur, gogla do të rriqet nga kryetari i komisionit posaçëm. Shorteu publik i zhvilluar këtë të njëjtë kishte si qëllim shpërndarjen dhe caktimin midis përfituesve nga procesi i rindërtimit të banesave kolektive me seksion A1 dhe B3 të ndërtuara në zonën e re për zhvillim Manës. Mos paraqitja në këtë shorte personave përfitues i ka hequr të drejtën e ankimimit apo pretendimeve lidhur me rezultatet e tij.